Grupi i Demokratit drejtuar nga Enkelida Libeaj ka depozituar mes ditën e kësaj të hënë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për regjistrim të Partisë Demokratike në zgjedhjet lokale të 14 majit. Në protokollin e KQZ-s dokumentacionin e dorëzoi përfaqësuesi ligjor i autorizuar Indrit Sefa. Do e vlerësoj Komisioneri Qendror i Shtetror i Zgjedhjeve, ka Komision Qendror të Zgjedhjeve, është një praktikë e përcaktuar në kod, është e ndjekur nga shumë parti politike. Pyesni partitë e tjera politike se si regjistrojnë partinë, edhe ta shikoni që kjo është një praktikë. Tani ju po të them, është praktikë. Edhe një herë ju lutem, është praktikë e ndjekur nga 10 partitë politike. Në dokumentacionin e depozituar në KQZ, Lulzim Basha rezulton ende ligjërisht kryetar i Partisë Demokratike. Fakti provuar me vërtetim nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, që mban datën 1 mars 2023. Në dosje është përfshirë autorizimi i përfshirë i lëshuar nga Lulzim Basha, sekretari i Partisë Demokratike, i cili autorizon Enkelida Libeajn, Gazmend Bardhin dhe ose përfaqësuesin ligjor Indrit Sefa. Por ajo që bie në sy është se dokumenti me firmën e Lulzim Bashës mban datën 18 mars 2022, 3 ditë para bërjes publike të dorëheqjes së Bashës nga detyra e kryetarit të PD-s. Po ashtu bie në sy fakti se autorizimi që i jepet Alibeajt, Bardhit dhe Sefës për ushtrimin e detyrave politike është bërë rreth 7 muaj para publikimit të dekretit të Presidentit të Republikës Bajram Begaj, datë 24 tetor 2022, për mbajtjen e zgjedhjeve të pushtetit vendor më 14 maj 2023. Dosje dokumenteve të depozituar në KQZ përmban edhe deklaratën e angazhimit solemn të kryetarit të partisë, ku refuzohen praktikat e blerjes së votës, financimet apo përfitimet e kundralishme, veçanërisht ato që vijnë nga aktivitetet kriminale. Dokumenti është nënshkruar më 5 mars 2023 dhe mban firmën e Enkelida Libeajt si kryetari i partisë me autorizim. Ndërkohë që mbrëmjen e së dielës në KQZ është depozituar kërkesa për regjistrim në zgjedhje nga grupimi politik i drejtuar nga Sali Berisha. Pas dorëzimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të kërkesave për regjistrim në zgjedhje, i takon Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve të vendosë mbi regjistrimin zyrtar.